ish oficeri I batalionit special të sigurimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, Halil Rrahmani, rrëfen për shërbimet tepër sekrete që ai personalisht I kreu në vitet 1971 deri më 1991. Duke pasur parasysh se faktin se un kam shërbyer vetë të burgu Tiranës, reparti 313, si oficer roje, për gjatë gjithë periudhës më shumë se një vjeçare, 1982-83, që zhvilloi procesi hetimor dhe gjyqësor I të ashtu quajturit grupi armiqësor I kadri Hasbiut, e them me bindje se ish prokurori I përgjithshëm I Republikës, Rapi Mino, nuk ka treguar të vërtetën. Ai ka dashur të shfaqësoj veten me atë që ka thënë, pasi gjatë gjithë asaj periudhe kohe që ne kemi qenë prezent aty, dëgjonim ulërima nga të dënuarit, gjë e cila kuptoi lehtë se vinte nga dhuna e torturat që ushtrohej ndaj tyre. Po kështu, nga kolegë të mi oficer apo dhe ushtar të ndryshëm që kanë bërë shërbim brenda dhe jashtë burgut në atë kohë, kam dëgjuar se, pasi mbaroi gjyqi ndaj grupit armiqësor të kadri Hasbiut që u zhvillua brenda ambienteve të atij burgu. Një dit pas dhënjes së dënimeve me vdekje të kadri Hasbiut, feqor shehut, lambi ziqishtit dhe lambi peqinit nga qelit e tyre, janë dëgjuar klithma, thirje dhe ulërima, si për sër, o ember hoxha ndihmë, na e fal jetën, o Hekuran Isai, ndihmë, na. Falni jetën, mos na pushkatoni, etje të kësaj natyre. Po kështu, në dijenin time, kadri Hasbiun e kanë nxjerrë të vdekur nga burgu I Tiranës natën e 9 shtatorit të vitit 1983 dhe kufomen e tij, e kanë dërguar më pas te objekti Komiteti Ekzekutiv në Linz, ngjitur me batalionin e sigurimit ku ishin tunelet sekrete që u pushkatuan feqor shehu, lambi ziqishti dhe lambi peqini, po në atë vend ku vite më parë ishte pushkatuar edhe beqir balluku me petrit dume në hito qakon. Zoti Rrahmani, në dijenin tuaj, përse gjyqi ndaj të ashtu quajturit grupi armiqësor I kadri Hasbiut u zhvillua në ambientet e brendshme të burgut të Tiranës dhe jo në gjykatë. Faktikisht, një apo dy seanca gjyqësore u zhvilluan të gjykata e lartë, por më pas seancat e tjera u zhvilluan brenda ambienteve të burgut të Tiranës, reparti 313, ne na u tha se, kjo bëhej pasi. Nuk mund të sigurohej transportimi atyre të dënuarve nga burgu, në sallën e gjyqit e anas jeltas, pasi zbulimet e huaja ishin të interesuar për t'i rëmbyrë ata, sepse I kishin agentët e tyre. Në këtë kuadër, ato dy ditë që u zhvilluan seancat të gjykata e lartë për të siguruar rrugën nga do të kalonin autokolona e makinave të Ministrisë së Brendshme me të dënuarit, në çdo vend u vun njerëz të sigurimit të veshur civil. Ky ishte një truk I sigurimit të shtetit me në kryeministrin Hekuran Isai, që ia servir të udhëheqës së lartë dhe ember hoxhës, e para për të treguar atyre se po I dënonin me të drejtë kadri Hasbiun e të tjerët, por edhe për të thënë në sy të popullit se sa armiq të rrezikshëm ishin ata. Kjo që po u them është më se e vërtetë, pasi ende pa filluar seanca e parë gjyqësore të gjykata e lartë, të ne në burgun e Tiranës ishte bërë salla gati. Si e kujtoni momentin kur kadri Hasbiu, feqor shehu, lambi ziqishti dhe lambi peqini u morën nga burgu dhe u dërguan për t'i pushkatuar, çfarë procedurash u kryen? Natën që I kanë marrë ata të katërt për t'i pushkatuar, nga mesnata e datës 9 apo 10 shtator, nuk e kujtoj sakt datën, ne ndodheshim me shërbim në repart, na ishte komunikuar gatishmëria luftarake. Paka shumë e kuptonim se çfarë do të ndodhte, pasi kishte mbaruar gjyqi ndaj tyre dhe aranit çela e ata të tjerë të trupit gjykuese prokurorisë nuk po vinin më në ambientet e burgut, siç kishin ardhur për ditë të tëra kur zhvilloi gjyqi. Në orën 21:30 të datës 9 apo 10 shtator 1983, fillimisht janë fikur dritat e të gjithë burgut. Pas kësaj, kanë marrë të gjithë pushtarët që kryenin shërbim në kullat e vendrojeve dhe kudo, e I mbyllën brenda në fjetoret e tyre. Po kështu kanë mbyllur në fjetore edhe ushtarët tanë të repartit 324. Në vend të tyre u vendosën oficer të sigurimit të shtetit dhe pjestar të grupit special hetimor që merej me grupin e kadri Hasbiut të veshur ushtarak dhe me armë automatike e mitraloza të lehtë. Pas kësaj, kanë ardhur disa automjete nga Ministria e Punëve të Brendshme që ishin caktuar për t'i marrë personat që do ekzekutoheshin me në krye kadri Hasbiun, ata u futun deri te porta kryesore e kaushit si quaj ai vend. Dhe pasi I futun të katër të dënuarit me vdekje në ato automjete, kanë dalë nga burgu për t'i dërguar më pas në vendin e caktuar ku do të pushkatoheshin.
Pas largimit të automjeteve, janë ndezur dritat e burgut dhe ushtarët unëzorën nga fjetoret, duke u rikthyer në vendet e tyre. Pas viteve në 90 të në shtyp është thënë se kadri hasbiun, e kanë mbytur në ambientet e burgut, e kanë nxjerrë të vdekur nga burgu atë natë. Keni ju dijeni për këtë? Edhe unë me kolegë të mi ushtarake civil, emrat e të cilve për shumë arsye nuk mund t'i bëj publike, kështu e dim që kadri hasbiun e kanë nxjerrë të vdekur nga ambientet e burgu atë natë, kur i morën për t'i pushkatuar. Më shumë rreth kësaj nuk mund të them, por ka ende persona që kanë kryer ato shërbime e jetojnë akoma, të cilët mund të dëshmojnë të vërtetën rreth kësaj ngjarje. Personi kryesor që duhej pyetur për këtë gjë ka qenë doktor Nevzat Vigani, oficer, shefi i shëndetësisë së Ministrisë së Punëve të Brendshme, që rrinte pothuaj gjithkohën në burgun e Tiranës, pa firmën e atij, asgjë nuk mund të bëhej. Pas viteve në 90 të afër repartit 324, janë gjetur vare dhe eshtra të pushkatuarish nga regjimi komunist. Kishte lidhje reparti juaj me këto? Jam në dijeni nga media në përgjithsi për ato vend varime që janë gjetur afër repartit 324, por batalioni i sigurimit 324A nuk kishte asnjë lidhje me ekzekutimet që janë bërë para viteve. 90 të. Me ato mere i drejtoria e punve të brendshme të Tiranës, ana e sigurimit të shtetit. Ngjitur me repartin ton, rreth 100 metra në përëndim të ti, ka qenë një objekt, tepër sekret dhe i një rëndësie të veçan, që njëhej nga ne, si Komiteti Ekzekutiv i Tiranës, për rast lufte. Aty janë bërë dhe pushkatime, pas viteve në 90 të, janë gjetur dhe vare e eshtra të atyre personave që janë pushkatuar. Aty, të Komiteti Ekzekutiv, ka pasur edhe disa tunele sekrete, ku është pushkatuar kadri Hasbiu, Feqor Shehu, Lambi Ziqishti, Lambi Peqini, Madje edhe Beqir Baluku, Petri Dume dhe Hito Qako. Aty janë pushkatuar dhe më pas i kanë groposur në vendet të ndryshme të paracaktuara, aty afër apo dhe larg Tiranës, si që ishte rasti i Beqir Balukut, Petrit Dumes dhe Hito Qakos, ku format e të cilve i dërguan më pas në Vranisht të Vlorës. Sa kohë shërbyet ju të batalioni i sigurimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe kush kanë qenë drejtuesit kryesor të atij reparti në ato vite që ishit ju? Kam shërbyer të ai repart nga viti 1970 e deri në janarin e vitit 1985, kur më transferuan për në pikën e rashpullit në shkozet të Durrësit. Pas Dane Binajt, që ishte komandanti i repartit 324 që me krijimin e tij në vitin 1970, erdhi Sabri Kaso, që shërbeu në atë detyrë deri në vitin 1976, kur aty u emërua Shahin Halili, i cili qëndroi deri në vitin 1980, së bashku me komisarin Bazë Sharkaj. Në atë vit, në 80-ën, në vend të Shahin Halilit, që më pas e dënuan me burg, erdi Sali Lila, si komandant batalioni, kurse si komisar, erdi Todi Stroni. Komandant Sali Lila erdi nga Garda e Republikës, ku kishte shërbyer për vite me radhë në detyra komanduese, kurse Todi Stroni erdi nga detyra e zëvëdrejtorit të drejtorisë së kuadrit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, të cilin e sollën me ulje për një problem biografie. Sali Lila qëndroi në atë detyrë si komandant i repartit 324 deri në vitin 1988, kur doli në pension dhe në vend të tij u emërua Muharrem Kokona. Përfitoj nga rasti të them se komandanti Sali Lila, përveç se ishte një oficer i Zotit dhe i përgatitur nga ana profesionale si ushtarak, ai ishte dhe një njeri i jashtëzakonshëm. Një njeri i shkëlqyer ka qenë edhe komisari Bazë Sharkaj, si dhe komisari tjetër që erdhi pas tij, Todi Stroni, një ushtarak model. Deri kur shërbyet në repartin 324, dhe pse ju larguan? Mua nuk më larguan, më transferuan nga Tirana në Durrës, po në përbërje të batalionit të sigurimin. Unë kam shërbyer si komandant toge të reparti 324 deri në janar të vitit 1985, kur komanda ime, Sali Lila, më njoftoi se isha emëruar si komandant i repartit 101, e cila ishte një pikë ushtarake që ndodhej në kodrat e rashbullit dhe varej nga batalioni i sigurimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Nga darka, më erdhi kurieri i batalionit në shtëpi dhe më tha se, me urdhër të komandantit të batalionit, Sali Lila, nesër në mëngjes duhet të jesh në repart, por me veshje civile.
si pas urdrit të nesërme në mëngjes u paraqita në batalion në Linz, ku komandanti Sali Lila ma komunikoi zyrtarisht urdrin duke më thënë se isha emërua si komandant toge të reparti 100 në Durrës. Si e pritet atë emërim dhe çfarë përgjigje i dha të eprorit tuaj, Sali Lila? Nuk e prisja atë emërim me fillimisht u habita dhe i thash se nuk kisha mundësi të shkoja, pasi kisha gruan në spital dhe fëmijet e vegjel ishin vetëm në shtëpi. Por komandant Sala, i prerë si që ishte gjithmonë, më tha se ai ishte urdhër dhe duhej zbatuar me çdo kusht. Që atë ditë u nisa për Durrës, ku komandanti Sali Lila më prezantoi para efektivit duke më uruar suksese në detyrën e re. Ishit i kënaqur me atë emërim? Emërimi im në atë repart ishte një nder dhe favor që më bëi mua, sigurisht duke parë dhe të gjitha rezultatet që kisha pasur gjatë gjithë viteve që kisha shërbyer pranë batalionit të sigurimit. Them kështu, jo se nuk kishte punë dhe përgjegjësi, por ndryshon të kryekput nga e njëta detyrë që kisha të 324A, duke filluar në radhë të parë nga veshja, pasi në atë repart, si ushtarët dhe oficerët, rrinin me veshje civile, etje. Çfarë ishte reparti 101, kur ishte krijuar dhe përse shërbente? Reparti 101, apo si që njej ndryshe nga oficerët e ushtarët, por edhe nga banorët e Durrësit dhe fshatrave përreth, si, reparti që merrej me kontrabandën e cigareve, ishte krijuar që në vitin 1971, me njëherë me krijimin e batalionit të sigurimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, duke qenë një pikë ushtarake në vartësi të saj. Por kontrabanda e cigareve kishte vite që kishte filluar nga ana e shtetit shqiptar, nga 1965 në Mosgaboj, por deri atëherë, për ngarkimin e shkarkimin e kolive me cigare, si në automjetet e mëdha me rimorkio, maunet që e silnin nga jashtë, apo edhe të anijet e skafet, përdoreshin punëtor civil të ngarkim shkarkimit që ishin në portin e Durrësit, apo hamej që i paguan të Ministria e Brendshme, për ato ditë që punonin. Me rritjen e volumit të punës, gjë e cila nuk përballohej më me punëtor civil, si dhe kushtet e ruajtjes së sekretit, nga viti 1971, u pa e nevojshme që puna të bëhej me ushtar dhe oficer. Kështu u krijua kjo pikë ushtarake që mori emrin në reparti 101, ishte një tokë ushtarësh me rreth 25 vetë, një komandant, një nën oficer, magazinierët, shoferët, etje. Kush kishte shërbyer në atë repart që nga krijimi i tij e deri sa vajtët ju në atë detyrë? Nga viti 1971, aty kanë shërbyer si komandant togën disa oficerë, si Refat Ferhati, Recep Belinievi, ose Uka Siçnije ndryshe dhe Mersin Rama, kurse si nën oficer, Refat Kreziu, Bashkim Uku, etje. Ndërsa magazinieri i magazinave të cigareve ishte Selaudin Qerimi dhe siç thash të gjithë këta, bashkë me ushtarët, rrinin të veshur civil. Ushtarët e repartit 101 rrinin të paqetur dhe uniformën e ushtarit ata e vishnin vetëm kur dilnin me liri dalje në qytet, apo kur shkonin me leje në shtëpi, përveç ambienteve të togës së ushtarëve, fjetore, mensës, kuzhinës etje. Aty ishin 7 magazina të mëdha, ku 6 prej tyre përdoreshin për magazinimin e kolive të cigareve, ndërsa njëra rrinte bosh për çdo emergjencë.